Po sikuras demokratja Kamala Harris dhe as republikanet Donald Trump të mos arrin të fitojnë shumicën e votuesve më 5 nëntor, mundësia cila shkakton ankthe amerikanët që tashmë janë të shqetësuar për të nesër me ne zgjedhjeve presidenciale, është teorikisht pothuajse e pamundur. Sipas Kushtetutës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në këtë rast Kongresi do të marrë përsipër të zgjedh presidentin e 47 të vendit, më konkretisht antarët e rinj të dhomës së përfaqësuesve do të zgjedhin presidentin dhe senati zë vendes presidentin, në mënyrë që të dy kandidatët të mbledhin 269 vota elektorale se cili, për një total prej 538, Harris duhet të fitoj në Wisconsin, Michigan dhe Pennsylvania, dërsa Trump duhet të fitoj në Georgia, Arizona, Nevada dhe në Karolinën e Veriut, si dhe në një zonë elektorale që tradicionalisht voton për demokratët që është Nebraska. Megjithatë, ky skenar pothuajse i pamundur ka ndodhur vetëm dy herë në Shtetet e Bashkuara, më 1800 dhe 1824, por si do të votoj saktësisht dëmë e përfaqësuesve më 6 janar 2025 në rast barazimi, çdo shtet pavarësisht nga popullsia e tij ka një vot, shpjegon qendra kërkimore e Kongresit. Kjo do të thotë se jo të gjithë kongresmenët votojnë, por një delegacion kongresmenësh të partisë që ka fituar shumicën e vendeve në secilin shtet, Idaho, pra me 2 kongresmenët e saj do të ketë një vot, si dhe Kalifornia me 52 kongresmen. Duke qenë se ka 50 shtete në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kandidati presidencial duhet të marrë të paktën 26 vota për të fituar. Republikanët parashikohen të ruajnë kontrollin e dhomës së përfaqësuesve pas zgjedhjeve të 5 nëntorit. Është e lehtë të imagjinohet se sa një proces i tillë do të rriste tensionin në Shtetet e Bashkuara, në një kohë kur miliona amerikanë tashmë besojnë se procesi zgjedhor është manipuluar.